Shteti bashkëkohor grek krijon qëllimisht historinë e tij. Është një histori pro-greke që shkon përshtat me luftën për pavarësi. Kështu bëhet legjendë. Nuk besoj se është thjesht një problem grek, sepse u krijua kryesisht nga historian perëndimor. Është një problem evropian që lindi dhe nga nevoja e krijimit të një legjende për periardhjen e Evropës. Edhe Greqia e kishte rolin e saj. Che i megali parexigisi veve arqise me di bavarokratia. Ke shkuptimi i madh sigurisht filloi me sundimin bavarez, kur zbritën gjermanët, gjetën një vend që nuk funksiononte dot me asnjë mënyrë. Gjetën varfëri dhe mizeri të frikshme dhe thonin, si mund të quash një lypës të varfër e të mirë që gjendej në rrugët e Athinës asaj kohe, dhe me qëra fjala fliste gjuhën arvanitase, ta quash Helen, nuk ka asnjë lidhje. Pastaj u kthye në Gjermani dhe than, atje poshtë, në Greqi, nuk mund të bëjmë asgjë, nuk mund të shpëtohet ai vend, dhe se grekët e sotëm nuk kanë asnjë lidhje me grekët e lashtë.